dhe të flas me terma konkrete të cilat i diskutuam me dy bashkëbiseduesit e mi. Jam i sigur që ata do të flasin dhe për dokumente dhe për deklarata të cilat ne i miratuam ose do t'i miratojmë sot. Do të them diçka lidhur me takimet që ne kemi zhvilluar dhe çfarë duhet të arrijmë në periudhën që vjen. Patëm konkretisht një takim mjaft të rëndësishëm me përfaqësuesit e komunitetit biznesit të tre vendeve tona. Ne vendosëm se apo pam se të gjithë njerëzit nga komunitetet e biznesit janë 100% në favor të këtij projekti, të kësaj nisme dhe shohin shumë të mira që mund të nxjerrin prej kësaj, por ajo që është dëshpëruese, do thoja për të gjithë ne, është fakti se ajo për të cilën ram dakord është se nuk jemi në gjendje ta zbatojmë plotësisht, por ram dakord për atë çfarë duhet të bëjmë në të ardhmen nga diçka që ne besojmë fort, sepse kjo është një nismë shumë e madhe dhe në emër të Serbisë mund të them që Ballkani i hapur është një nismë shumë e mirë, një nismë e jashtëzakonshme që bën dallimin. Kjo nismë nuk u ngrit për shkak të Edi Ramës, Aleksandar Vučićit, Nikola Zoran Zaev apo Nikola Dimitrov, por u hap për njerëzit që jetojnë në Subotica, në Velez, në Savanda, në çdo qytet, në çdo fshat të vendit tonë. Ne ram dakord sot që të ngrinim këshillin e zbatimit dhe përbërjen e sakt të këtij këshilli, do ta shohim, do të bijem dakord për të më vonë. Do të ketë takime për 8 apo 10 ditë me përfaqësuesit e institucioneve përkatëse doganore, të atyre fitosanitare, të inspektimeve veterinare për të analizuar edhe një herë situatën me qarkullimin e lirë të mandrave. Për herë të parë folëm më seriozisht për qarkullimin e lirë të shërbimeve dhe jam shumë mirënjohës ndaj Këshillit Atlantik në miqve tanë në emër të Shtetet Bashkuara të Amerikës që në ndihmuan me pjesën teknologjike dhe jo vetëm aty, por në solën njërës edhe nga Sarajeva, edhe nga Prishtina, jo vetëm brënda kuadrit të Balkanit të hapur, pra ofruan një kontribut jashtë zakonshëm në këtë pjesë të takimit për këtë transformim digital të të gjithë rajonit. Puna jonë në periudën që pason është të shohim se ku aktualisht kemi pasur në gjëra që nuk kanë qenë në teren apo janë preshtuar në teren. Morën për shembull pohime nga sipërmarsit. Ata thonë për shembull që kur duhet të eksportojmë qumësht në Maqedoninë e Veriut, vinë të premten në mbrëmje dhe presin deri të hënën e mëngjes në kufi dhe kjo thjesht nuk duhet lejuar. Në momentin që duam të importojmë fruta apo perime nga Maqedonia e Veriut për pasur vlerë të shtuar në fabrikat serbe dhe ata duhet presin midis 24 dhe 30 orësh në kufi tanë, edhe pse ne kemi përcaktuar çdo gjë me detaje me Maqedoninë e Veriut. Kjo është arsyeja pse do të kemi nga ana jonë një kontroll të plot, një kontroll të plot për të gjitha gjërat, do të punojmë të shtuna, të diela, të gjitha këto ditë, sepse ekonomitë tona varen nga kjo, në qovë se do t'jemi në gjëndje që të japim rezultatet më të mira për prodhuesit tanë bujësor, për fabrika tona, për punojnësit tanë, për kompani tona. Ram po kështu dakord edhe për bashkëpunime në mëtejshëm, sepse duam realisht të bëjmë dallimin që njerëzit tanë për një vit e gjysmë të mos televizim pa asë një loj kufiri nga Beogradin në Tiran, nga Tirana në Shkupa, apo Tirana në Nish, apo ku do tjetër. Do të jetë e njëjta gjë si nga Nishi në Shkup dhe Nishi në Beograd, që asë kusht të mos të ndaloj asë kënë në kufi. Kjo do të forcoj ekonomit tona. Pra, në këtë drejtim, askush nuk po ndërhyn në gjëra politike, nuk po hyn në drejtat e shteteve tona, por thjesht po përpiqemi që qytetarët tanë të jetojnë më mirë dhe sipërmarrësit tanë të punojnë pa krahasueshmërisht më mirë. Është shumë e rëndësishme natyrisht që të lidhim dhe ata që janë industrinë e softuereve në kuadrin e transformimit digital dhe këtu kemi pasur mbështetjen dhe të ekspertëve të Këshillit Atlantik për të përpjekur e për ta shtyrë më përpara sa më shpejt jetë e mundur. Duhet të fluturojmë për një normë më të lartë rritjeje për një zhvillim më të shpejt, sepse kemi mbetur pas vendeve më zhvilluara evropiane dhe na duhet të bëjmë gjithçka mundemi për ta bërë më të lehtë për njerëzit tan, për të pasur një përparim më të mirë, një përmirësim më të madh. Kemi
Vonesa të besueshme që i kemi, vonesa të jashtëzakonshme që i diskutuam sot dhe që do të përpiqemi të zgjidhëm, për shembull, reciprociteti për blerjet e pasurive të paluajtshme. Pra po ndalojmë sipërmarrësit të investojnë në vendet tona dhe kundërta, dhe Zoti e di se çfarë arsyesh për burokratike janë në qendër të kësaj, dhe kjo është diçka që ne duhet ta zgjidhim shumë shpejt.